Opozita, në fokusin e partë të sulmit të saj, Opozita, dhe me thënë PD-ja, Lësia, në fokus partë sulmit, kuptohet, do kënë partinë e patozit, dhe këta që do jënë përbështesin grupin parlamentar të demokratë. Përseja do kënë partinë e patozit në sulmit? PD-ja, thash, Opozita. A, PD-ja, më falë. Kurse PS-ja... Do se mund të sulmën për të faktorizuar, nuk jo, i djetë. Jo, PS-ja me policin, edhe me... Okay. Rojet e burgut e nata, do jenë gati për të mbrojtë. Dhe pa kalinit të luam për këtë këtë njëmë. Do me thënë... Ose ishte këtë njëmë apo të cishtë. Partia e patozit doli parti qeveritare me shtë. Dhe me që përmën personalitetë, unë e sfidoj Kastriotin dhe cilin doj që për në gjënë këto momente me burime më të forta se unë diplomatike, që të mi përgënjështroj këto që thashun dhe unë baj përgjësime dhe nuk shkruaj më. Kjo është fjala ime. E kupton dallimin e përgjeshtrimit. Për si mund të përgjeshtrohet një gjë që ti ke detyrim të aprovosh? Kam pjesë më gjojnë se ti këtë punë ke. Tani unë po them kushdo që dëgjoj paskam të punë. Kushdo që dëgjoj këtë që thash unë dhe që lexove në këtë momente. Ç'e lexove? Ka burime më të forta se unë diplomatike. Nëse del dhe përgjeshtron qoftë edhe një fjalë të saj. Si përgjeshtrohet? Ti ja le bën me provës tjetër publike dhe nuk dal më në televizor i dashur. Po jo, ti s'duhet të di pse duhet dalësh më në televizor ti. Se ti je skeduar në Izrael, që ke vajtur me ftesë Ministrisë të Jashtme Palestineze, me pagesën e saj, ke shkuar në postobloqet e bregut përëndimor, ke ngacmuar dhe provokuar ushtarë të Izraelit. Si kam provokuar? Ke vajtur aty të filmoje, të ashu aty ku po, të ryjet, të dëftoje në tokat e izoluar. Po, kush është krimi? Kush është krimi këtu? Krimi është që ke provokuar ushtrin Izraelit. Si kam provokuar? Po, zdoj se kësia më nga më nga më burimi mua. Si, po të them si. Apo do të shtapë për një shtrojmë. Po është vërtet që një ushtar palestinez më ka drejtu armën, po pse? Jo palestinez, jo, ti bajte me ftesë të Ministrisë të Jashtme Palestineze. Çka ka? Edhe ata filmonin dhe thoshin nga dhuna e ushtrisë israelite. Çfarë problemi ka këtu? Ku është krimi im këtu? Krimi? Po. Çfarë do të bësh më shumë? Çfarë do të bësh më shumë? Çfarë? Unë jam gazetar, çfarë ka keni tani? Unë jam gazetar. Nuk jam kaluar vitin e ushtrit prallaxhi. Nuk ka dhënë ata. Jo, jo, prallaxhi palestinezi e tij, po ato ishin zonat izoluara se nga aty vinin kamikazë. Ku e diti? Vinin e zbollau. E di shumë mirë unë. Okej. Zonat e izoluar për cilët po flet, fakt janë besimi më i vjetër në botë. Lëri më ato besimin më i vjetër në botë. Janë Samaritanë.